ndonjë emër për trajnerin e kombëtares, ndonjë fjalë. Ne do të anxjerim, do të anxjerim fundin. Faktikisht qarkullojnë disa emra të për paktën të na thoshin zyrtarisht që nuk i renovohet kontrata më. Edi Rejes i ka përfunduar zyrtarisht kontrata dje në 30 nëntor dhe nuk ka një njoftim zyrtar nga anë e Federatës Shqiptare të Futbollit që përfundimi i kontratës së Rejes lë vakant vendin e në kryet kombëtares, pra ka një heshtje nga anë e Federatës Shqiptare të Futbollit. Edhe brezit e Manchesterit janë listuar të... Por ndërko, për gjatë dy muajve të fundit, në Tiranë kanë qënë Esteban Cambiaso, është një ish futbolist Argentinas, i Interit, i cili thuhet që mund tjetë pasardhësi i Rejes, po ashtu është folur shumë për madje mediat italiane e bënd sigurt, por pak kohë më parë ne kemi transmituar, nëse të kujtohet, Gigi Di Biagio, Luigi Di Biagio, që ishte trajneri u 21-shave të Italisë. Më pas doli në skenë emri Gianpaolo, si ish trajneri Milanit, pra qarkullojnë një sër emrash. Po ashtu edhe i Besnik Hasit, që është shqiptar, dhe ne shpresojmë, unë shpresoj shumë që të kemi një trajner shqiptar për të folur shqip me ekipin, për të qenë më pranë tyre, për të qenë ai trajneri që në thonjë zajtërisht dhe veshin lojtarëve, pra të ketë atë autoritetin e trajnerit, se trajneri në radhë parë duhet jo vetëm të rreshtojë ekipin në fush, por duhet jetë edhe një mësues i mirë i tyre. Pra, nëse një trajner i huaj do vinte, absolutisht që do bënte punën e tij, por nuk do mund të komunikonte drejt për drejt me lojtarët shqip. Është ndryshe kur komunikojnë tek për tek dy persona dhe ndryshe kur një i tretë ndërlidh këta të dy. Ku kanë edhe atë ndjeshmërinë më të madhe për fanellën, për absolutisht. Ashtu që një pjesë e madhe e futbollistëve. Unë do doja shumë që të ishte trajner shqiptar, edhe pse ne kemi shumë vite që lakmojmë trajnerët e huaj. Normalisht që kanë eksperiencë më shumë, por mendoj që me grupin e lojtarëve që kemi një trajner shqiptar do na bënte shumë mirë. Shpresoj të Besnik Hasi, ndoshta pse jo edhe një tjetër. E kemi thënë edhe trajnerin e Ballkanit, Ilir Dajën, pse jo. Duhem provuar disa gjëra ndonjëherë. Sigurisht. Ne më shumë se sa për të humbur s'kemi çfarë humbasim, për të humbur kemi humbur gjithë të ndeshje, kështu që nëse do ta paralelizoj, e njëjta historia është me Argentinën, kur e vun Lionel Scaloni në kryet Argentinës, të gjithë thanë ç'është ky trajner, nuk ka qenë kur trajner. Por në të vërtetë ai kishte një kimi aq të madhe me lojtarët, me grupin, saqë krijoi atë që nuk e bëri dot askush. Pra Argentina mori doli kampione e Amerikës Jug, dhe sot është në botror, dhe më tonë vjenë si një ndër favoritet në këtë botror. Le t'ju faleminderit.